Të humbur prej disa ditës, gjenden pa jetë dy të rinjtë në Malsinë e Madhe. Gjenden pa jetë trupat e dy të rinjve që u shpallën të humbur pak ditë më parë në Malsinë e Madhe. Mësohet se bëhet fjalë për Klement Pepaj dhe Wilson Çutaj. Ende nuk ka shumë detaje në lidhje me këtë lajm. Ngjarja është mbuluar me mister dhe dyshohet se e ka zanafillën për prishje të pazareve të drogës. Dyshimet janë se Wilson Çutaj 37 vjeç dhe Klement Pepaj 21 vjeç janë ekzekutuar dhe groposur nga 25 vjeçari Daniel Pepaj pas një konflikti për vjedhjen e një sasie droge.